Hajde një natë, ti moj zemra ime, se m'ke hy n'gjak, m'ke dhënë shumë kujtime. Hajde një natë, ti moj zemra ime, se m'ke hy n'gjak, m'ke dhënë shumë kujtime. Ku mos më ardh tani ai një natë. Hajde, hajde. Hajde këto. Po më intereson çfarë muzikë shkon më shumë të qysh. Apo diçka që më pëlqen, nuk është që muj me veçu, unë ngoj edhe muzikë shqip, ngoj edhe muzikë të huja, ngoj muzikë greke, anglisht, italiane, do më thonë, krejt llojt e muzikës se më pëlqejnë. Po nuk është që jam e fokusume, do më thonë, te një artist i huj apo vendor tanë, nëse më pëlqen, e ngoj, do më thonë, ka edhe të kolegëve të mi që i ndëgjoj, që ka njerë, thom, edhe i thirrë edhe i thom, sa kangë e mirë, apo din që më pëlqen ai kangë, i komplimentoj edhe ka shumë kangë të mira, ka artistat shumë të mirë, edhe unë muzikën e du shumë. Muzika për mu është një lehtësim i shpirtit tam. Kështu që pa muzikë nuk e di qysh kishte me qenë jeta aq e mirë sa unë jetoj në këtë kohë të muzikës. Mos e jena të që pjesa e këngëve hala, nuk po du me dalë me një pjesë tjetër, edhe veç kam të i përmend kolegët e tu, kështu që e kini këngë me Hekuran Krasniqin, edhe për një merë që ajo këngë mu për vetin pëlqen shumë. Kështu që e kishim kënu edhe shta tani kishim Jo, kalu dikun Hekuranin e kam tjetër. koleg shumë të mirë, po me shumë qef. Me Hekuranin kemi disa këngë, edhe është një ndër kolegët e mi dhe bashkëpunëtorët e mi që punojmë, që kemi kalu jashtëzakonisht mirë. E falenderoj për këngët e mira që më ka ftu të jemi bashkë me Hekuranin. Është një artist që unë e vlerësoj edhe është një koleg shumë i mirë, një shok shumë i mirë. Nuk e di pse nëse identifikohesh te one, se më vjen direkt që ajo këngë. Titullin, më fal, nuk po moj men. Hajde një natë. Po. Hajde ti një natë unë. A një unë vi, unë nuk kujtoj, veç am kënante, se kom qef me flejt me muzikë. Hajde një natë, ti moj zemra ime, se m'ke hy n'gjak, m'ke dhënë shumë kujtime. Hajde një natë, ti moj zemra ime, se m'ke hy n'gjak, m'ke dhënë shumë kujtime. Ku mos më ardh tani ai një natë? Ku mos më kthy ai, s'ka çare. Hajde, hajde. Hajde këto. Jo, si na të thirr kërkan, veç kështu Jo, adin rrallafi, se na përshkim të njëra tjetra. Po, unë e për ty e pata Po, qef. e, okej, unë po vitet, po vi sonte si të kryna, po vi direkt Po, edhe. me shumë qef.